Përshëndetje me qëtë klan Kosovës. Sot në bivendin ton përmba një mod kryesisht i vranë, gjaditës do tjetë intervale kore me djel dhe reshë shiu. Minimalin për mëngjesin e shumë e shënoj Mitrovica me 13 grad, e maksimalit ditës do të fillojnë nga Peja Mitrovica me 17 grad, 18 grad Prishtina Gjilani, 20 grad Celsius është maksimalja që do të mbaj në Gjakov, Prizren dhe në Ferisaj. E motën gjashëm sot kemi edhe në Shqipri, kryesisht vranësira, intervale kore me djelë, pashtu dhe reshë shiu. Korça e mbajti minimalin për sot me 13 grad Celsius e temperaturat maksimale gjatë ditës do të arrinë në qytetin e Vlorës me 25 grad Celsius. Edhe në gjithë rajonin kemi motën gjashëm, kryesisht vranësira, djelë e reshë shiu. Qyteti më i freskët për në mëngjes ishte Plava me 9 grad Celsius, ndërka që temperaturat maksimale do të arrinë në Shkup me 24 grad. Pjesa tjetër kontinentit ton evropian mba një mot me diell e me vranësira. Atje qyteti më i freskët për në mëngjes ishte Londra me 12 grad Celsius, ndërka që maksimalit e ditës pritet të arrijë në Sevil me 38 grad. Krejnë fundi kthehemi Prishtinës, se ditët vijuese do t'i kemi kryesisht me diell, vranësira, her pas here do të kemi ditën e shtunë e të diell. Minimalet do të zbresin në 11 grad e ato maksimale do të arrinë ditën e martë deri në 27 grad Celsius. Kaq sa përket parashikimit të motit nga unë ditën mbarë.